15 të dënuar me vendim të formës së prerë kanë nisur punën pranë institucionit të ri edukimi Durrës, për të cilën do të paguhen sipas ligjit të ri. Nga qyteti bregdetar, ministri i drejtësisë Ulsi Manja përi me dije se do të punësojnë 380 të dënuar në të gjitha burgjet e vendit. Jemi sot në JVP-n Durrës, së bashku me drejtorin e përgjithshëm të burgjeve, për të lançuar më në fund programin e punësimit në institucionet e vujtjes dënimit. 380 të dënuar do të jetë faza e parë e punësimit të dënuarve në të gjitha JVP-t e Republikës. Sot startojmë nga Durrësi, ku kanë filluar punën 15 të dënuarit e parë. Është një program ambicios, për herë të parë implementohet ligji i ri për të drejtat dhe trajtimin e dënuarve me burgim. Tashmë punësimi në burgje do të jetë jo thjesht dhe vetëm në administratat e JVP-ve, por edhe me sektorin privat. Jemi në bisedime e sipër në burgun e Fierit për të punësuar 200 dënuar me sektorin privat, po ashtu edhe 70 të dënuar në institucionin e vujtjes dënimit në rreth të Malësisë Madhe, ku do të filloj punësimi i 70 të dënuarve me sektorin privat, dhe në total do të jenë 380 dënuar deri në fund të vitit që do të punësohen në të gjitha. Tashmë me ligjin e ri dhe me vendimin e Këshillit të Ministrave, të gjithë të dënuarit që punësojnë qoftë në administratën e burgjeve, qoftë në sektorin në bashkëpunim me sektorin privat, do të paguhen. Vendimi i Këshillit të Ministrave, ata që janë të punësuar në administratën e burgjeve, do të marrin 25% të pagës për atë funksion që bëjnë, ndërsa ata që do të punësojnë në bashkëpunim me sektorin privat, do të marrin pagën minimale. Pra të jemi të qartë, bëhet fjalë për të dënuar me vendim penal të formës së prerë. Ndërsa lidhe me sektorin privat, jemi në bisedime me shumë kompani, kryesisht të në fushën e fasonerive, por detajet e holësishme dhe lanshimin e punësimit me sektorin privat në secilin nga JVP-t do ta bëjmë me dije medjave. Ndërsa në lidhje me hartën e re gjyqësore, e cila ka ngjallur shumë diskutime, ministri Manja u shpreh se do të filloj faza e dytë e konsultimeve, ku do të mbahen parasysh edhe vërejtjet e sugjerimet e bëra nga avokatët. Sigurisht që ka përfunduar faza e parë e konsultimit publik lidhur me hartën e re gjyqësore apo me riorganizimin e ri gjyqësor. Tani do të kemi një fazë të dytë së bashku me Këshillin e Lartë Gjyqësor, ku do të marrim në analizë të gjitha sugjerimet dhe komentet e bëra gjatë fazës konsultimit publik. E kemi bërë të qartë, jemi të hapur për çdo lloj sugjerimi me vlerë në funksion të hartës gjyqësore. Pra, nuk është e mbyllur çështja e hartës gjyqësore, pa diskutim që do të marrim dhe do të reflektojmë edhe sugjerimet e jo vetëm të komunitetit avokatëve, por edhe të grupeve të tjera të interesit. Po